Të nderuar teleshikues, mirëdita dhe mirë se keni ardhur në edicionin informativ të lajmeve të orës 14 në radio televizionin Adrianet. Do të jemi së bashku për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore të ditës. Në qytetin e Durrësit është regjistruar një rast i rënd i prekur nga virusi AH1N1. Pacienti është një i moshuar që prej 3 ditësh i është nënshtruar terapisë intensive në repartin e reanimacionit të kirurgjisë pranë spitalit rajonal, ndërkohë që sipas mjeku specialist, gjendja e të sëmurit aktualisht është e stabilizuar. Virusi AH1N1 është faqur edhe në qytetin bregdetar. Shefi i repartit infektiv, Izet Aliu, konfirmon se gjatë kësaj periudhe kanë rezultuar 2 të prekur me këtë virus. Njëri nga pacientët ka dalë nga spitali pasi është shëruar, ndërsa i sëmuri tjetër po trajtohet në reanimacionin e kirurgjisë pranë spitalit rajonal Durrës për shkak të ndërlikimeve të shfaqura. Aktualisht në shërbimin efektiv, në klinikën e sëmundjeve efektive pranë spitalit rajonal Durrësit, kanë ardhur 10 raste, të cilët janë marrë analizat janë çuar në Institutin e Shëndetit Publik Tiranë. Dhe përgjigjet kanë ardhur nga 10 raste, 8 raste kanë ardhur negativ. Kurse 2 raste, në një rast është shëruar, ka dalë shëndoshë mirë, është ka ikë shtëpia, i konfirmuar se virus A të tipit H1. Po që nuk mund të quhet se për arsye se virusi ka mësuar shumë mutacione ose shqip ndryshime. Ky është shëruar. Kurse një rast tjetër, i cili është me sëmundje kronike, që është me pneumopat, me pneumoni kronike, që është me sëmundje kardiak, me fibrilacion atrial, është i sëmundje rand, është transferuar ndodhet në repartin terapisë intensive pranë spitalit rajonal Durrës. Ndonë se gjendja shëndetësore e pacientit është e rëndë, sipas bluzave të bardha, situata është nën kontroll. I prekuri nga virusi përket moshës së tretë dhe si pasojë sëmundja ka përparuar. Simptomat e gripit të derit mund të ngatërohen me ato të virusit të zakonshëm. Ndërkohë që në Shqipëri ka shkuar në 4 numri viktimave nga AH1N1. Vetëm 2 ditë më parë, një moshuar nga Lushnja ka ndëruar jetë në spitalin universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë. Pasiguria ushqimore është bërë pjesë e pandalshme e realitetit shqiptar, qytetarët e pranojnë hapur problematikën. Për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, ata tregojnë se produktet e skaduara tregtohen lirisht në të gjitha pikat e shitjes, ku përjashtim nuk bëjnë as supermarketet. Postimet në rrjetet sociale, si dhe denoncimet mbi pasigurinë ushqimore, kohët e fundit kanë marrë një tjetër përmas. Qytetarët të thjesht apo intelektual nuk ngurojnë të konfirmojnë hapur problematikën, duke përmendur si emra, ashtu edhe shembuj konkret të subjekteve tregtare që abuzojnë në këtë drejtim. Por mikrofonin e radio televizionit Adrianet, konsumatorët tregojnë se produktet e skaduara shiten lirisht në të gjitha pikat e shitjes, ku përjashtim nuk bëjnë as supermarketet. Po, besoj po, sidomos në këto marketet e mëdha. Na ka ndodhur që kemi parë këto data skadencë dhe i kemi provuar edhe me gisht, me bështym fshien, dhe janë kollajt fshi. Nuk është se ka data skadence me vull të thatë. Ajo do ishte më sigurt, mendoj. Me thënë drejtën, unë nuk bëj pazare, bëj me shoqe, kështu gjë. Po megjithatë diskutoni në familje. Po, familje diskutojmë. Një jo, edhe qëndrojnë këto qëndrojnë. Ndashke ushqime, ndashke ilaçet. Nuk kupton. Tu çfarë nuk futet. Tregtohen shumë, jo pak. Po, ka. Me si njoj mirë për që ka, edhe si mas bisedat të ndryshme, ka. Nuk diskutohet që ka. Sa dushme. Pami shpesht. Heqin etiketat edhe vejnë etiketat shqiptare, gjoja se më ka rastis mu ke salca. Sidomos i që që marrën për ditë. Po ku i merrni këto produkte? Ku i marrëm të dyqanet? Ku i marrëm? Supermarket, në çdo vend ka. Oferta të panumërta të cilat çdo ditë më shumë ngren dyshime tek qytetarët për cilësinë e produkteve të cilat tregtohen jashtë normave të lejuara. Konsumatorët janë të përjashtuar nga informacioni duke ngritur pikpyetje mbi gjithçka. Mungesa e kontrolleve nga ana e autoritetit kombëtar të ushqimit është shqetësuese. Ndaj apeli për më tepër vëmendje i drejtohet këtij institucioni, i cili jo vetëm nuk ofron garanci, por lëvend edhe për abuzime. Duhet të
të ndërgjesoni që këto për kontrolet. Përveç s'ka duarve edhe lëvizje çmimesh, kemi luhat për shembull, kemi marrë si mas etiketës që janë aty, çmimi, edhe në fakt kur kemi shku te arka kemi paguar ndryshe. Rasti një ngarkese prej 41.7 ton bananesh të prishura të bllokuara vetëm pak kohë më parë në Durrës, është këmbana e fundit e alarmit që vijon të bjerë pa pushim, por që për fat të keq nuk dëgjohet. Ndaj, me të drejtë konsumatori ngre pyetjen: po mua, kush më mbron nga pasiguria ushqimore? Paraditën e sotme zhvilluar në ambientet e Muzeut Arkeologjik, takimi me temë muzeu dhe interesi i tij publik. Aktiviteti bëri bashkë studentë të ndryshëm të Universitetit Aleksandër Mojsiu, miq të muzeut, si dhe pjesëtarë të interesuar të komunitetit. Është zhvilluar sot në ambientet e Muzeut Arkeologjik të Durrësit takimi me temë Muzeu dhe interesi i tij publik. Në një tryezë të rrumbullakët, ky takim bëri bashkë studentë ndryshëm të Universitetit Aleksandër Mojsiu, miq të muzeut, si dhe pjesëtarë të interesuar të komunitetit. Ky takim erdhi edhe fal bashkëpunimit të ngushtë mes Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës, si dhe Departamentin e Turizmit të Universitetit Aleksandër Mojsiu, me synimin që të çojë përpara marrëveshjen ekzistuese dypalëshe midis dy institucioneve. I konceptuar si një bashkëbisedim i lirë midis studentëve, ky takim i dha mundësinë edhe miqve të muzeut si dhe pjesëtarëve të interesuar të komunitetit për të bërë pjesë e këtij diskutimi. Në këtë takim të ftuar ishin edhe përfaqësues nga pushteti vendor i Durrësit. Sipas Antigoni Gjergjit, specialiste e edukimit përmes kulturës në Drejtorinë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës, ky takim shërbeu për të vjel ide dhe identifikuar bashkëpunime të vlefshme, të cilat do të ngrejnë në një shkallë më të lartë performancën e muzeut në lidhje me vlerën e tij socio-ekonomike. Ky është një takim që zhvillohet nga Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare Durrës në bashkëpunim me Departamentin e Turizmit të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Është një iniciativë që ne e morëm në bashkëpunim për të çuar përpara një marrëveshje ekzistuese që është nënshkruar në vitin 2015 dhe për të shfrytzuar në shërbim të një performance më të mirë të muzeut, energjitë krijuese të rinjve, por njëkohësisht edhe të gjithë publikut, të gjithë komunitetit, që ne duam ta përfshijmë në njohjen më të thellë, më interaktive dhe shumë disiplinare të antikitetit të qytetit të Durrësit. Në vijim të takimit u hartua edhe një plan veprimi i përbashkët që do të pasurojë marrëveshjen e mëparshme midis DRKK Durrës dhe Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, si dhe do të rrisë impaktin e muzeut në përfshirjen më të gjerë të publikut në njohjen ndërvepruese, bashkëpunuese dhe shumë disiplinare të trashëgimisë kulturore arkeologjike të Durrësit. Monumentet e kulturës në qytetin antik në një histori rreth 3000 vjeçare vjojnë të mbeten larg vëmendjes së institucioneve që duhet të kenë prioritet mbrojtjen e tyre. Ajo që bie në sy është mungesa e investimeve dhe mirëmbajtjes së tyre. Vendi ynë ka një trashëgimi të pasur kulturore, ku në krye të listës qëndron padyshim qyteti antik i Durrësit. Megjithatë, monumentet e kulturës vijojnë të mbeten larg vëmendjes së institucioneve që duhet të kenë prioritet mbrojtjen e tyre. Paraditën e sotme ne vendosëm në fokusin e kamerës sonë dy nga më të spikaturit, duke nisur nga amfiteatri, i cili është nga më të mëdhenjt në Ballkan. Ai vizitohet nga mijëra turistë në çdo stinë. Ndalesa e parë e tyre është amfiteatri, pasi është i përfshirë në të gjitha guidat turistike. Por kush është banori i këtij qyteti ka vënë re se shpesh arena e tij popullohet nga kafshët që her pas here zgjedhin këtë hapësirë pasi nuk shqetësohen nga askush. Mungesa e mirëmbajtjes bën që barrat dhe shkurët, por edhe papastërtitë, ta dëmtojnë këtë objekt. Muri i Kalas është një tjetër monument kulture që preferohet nga vizitorët si vendas ashtu edhe të huaj. Një pikë strategjike nga ku mund të sodisësh të gjithë qytetin bregdetar. Edhe këtu mund të takosh në çdo orë të ditës vizitorët më besnik, kafshët. Paralelisht me këto mund të gjesh mbeturina që shoqërojnë në të gjithë gjatësinë e tij këtë monument kulture. Jemi mësuar që ato të vihen në qendër të vëmendjes vetëm kur marrin goditjen e fundit, kur gurët bien, dorasat kalpen apo bëhen pre e grapitësve.
Por mungesa e ndërhyrjeve restauruese në vite bën që monumentet e kulturës të dëmtohen në mënyrë të pakthyeshme, duke fshirë mijëra vite histori. Pas 2 muajsh protestash dhe një ngujimi 3 javor, studentët shkodran kanë marrë dakordsinë e Senatit për plotësimin e kërkesave që kishin paraqitur. Ata kanë deklaruar se protesta e tyre do të vijojnë në forma të tjera në të ardhmen. Ky grup studentësh arriti të ndryshojë të paktën në letër deri më tani gjendjen e Universitetit të Shkodrës, protestuan për më shumë se 2 muaj, ngojuan për rreth 3 javë dhe në fund fituan dhe për ato që qëndruan në shtëpi apo auditore. Gjatë një mbledhje maraton prej 6 orësh, rektori Adem Bekteshi bashkë me Senatin Akademik miratuan disa prej pikave të studentëve. Këto të fundit ndërpresin tashmë ngojimin dhe rikthejnë procesin mësimor që të hënën, por protestat do të vijojnë në forma të ndryshme. Pas një maratone dhe me thonë diskutimesh në Senatin Akademik të Universitetit Shkodrës Luiç Gurakuçi, ne arritëm të marrim dakordsinë e Senatit në lidhje me kërkesat e paraqitura nga ana jonë, nga ana e studentëve protestues për miratimin e këtyre kërkesave. Shumë nga kërkesat janë kanë ekonomike dhe do ndikojnë për mirë në ecurinë e studimeve të disa kategorive të studentave. Shpresojmë se kena arrit me ba më të mirën për kaq sa kishim në dorë ne si studenta dhe për kaq sa zoti kam ngulja jonë. Diçka do premtojmë, protesta do vazhdoj për në forma të tjera, nuk do ndal asnjëherë pa kënaqësia ndaj këtij sistemi arsimor në Republikën e Shqipërisë. Ne praktikisht do të kthejmë mësimit, por kjo nuk na kupton që protesta do të ndalet, sepse ne zgjidhjen e kësaj çështje kemi nisë me pika. Dhe jeni të bindur që në universitetin tonë dhe në shkollë kombëtare nuk janë vetëm thjesht 10 pika që kemi rreshtuar ne, që realisht mas një punë 6 orë rrasi arritëm me të marrim dakordsinë e Senatit të Universitetit Shkodrës. Prandaj duke u nisë nga pikat ne kemi një mori pikash për këtë arsye protesta e studentëve të Universitetit Shkodrës nuk do të ndalet vetëm këto. Ajo do të vazhdojnë çdo ditë shpalosin problematikave dhe gjërat të cilat e cenojnë arsimin në universitetin tonë, por në mënyrat nga më të ndryshme të cilat do t'i menojmë do t'i shpalosim në ditë vazhdim. Shpresoj të kena mbështetjen e studentëve, edhe pse jo, desha të falenderoj një pjesë të mirë pedagogëve që ishin pjesë e Senatit, të cilët u treguan jashtëzakonisht realista dhe votuan me një dinjitet pro këtyne pikave të cilat janë jetike, nuk kanë asnjë nder asnjë favor për studentët e universitetit tonë. Besoj që ngujimi në rektorat mbyllet tonë, por protestat do të vazhdojnë. Kështu duket se ngujimi ka vletër për këto student, ndërkohë në plotësimin e kërkesave të tyre i ndihmuan dhe një pjesë e pedagogëve. Në rrethin e Pogradecit është konstatuar se divorcet po kthehen në një problem shqetësues për shumë familje, pasi gjatë vitit të shkuar ka pasur rreth 147 kërkesa. Nga gjyqjet e zhvilluara janë ndarë rreth 118 çifte. Trendi i divorceve ka pësuar rritje në të gjitha zonat e vendit. Në Pogradec, divorcet kanë pësuar rritje gjatë viteve të fundit në rang rrethi. Vetëm në rrethin e Pogradecit për vitin 2018 ka pasur 147 kërkesa për divorc, ku 118 çifte janë ndarë, ndërsa vetëm 29 raste janë ende në proces. Shkaqet e divorceve janë nga më të ndryshmet, por më i përhapuri është gjendja ekonomike. Prej gati 3 vitesh, çështjet e zgjidhjes së martesave zën peshën kryesore të çështjeve civile që gjykohen pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Pogradec. Emigracioni bashkëshort dhe jashtë vendit për të siguruar të ardhurat për familjen, puna sezonale në qytete të tjera të vendit, mungesa e besnikërisë, kushtet e vështira ekonomike, diferencat kulturore dhe arsimore kanë qenë shkaqet kryesore të divorceve. Burimet zyrtare të gjykatës së rrethit Pogradec bëjnë me dije se përqindja më e madhe e kërkesave për divorc vijnë nga gratë dhe më e vogël në përqindje është nga burrat. Në bazë të statistikave vjetore, rastet e divorceve mësohet se kanë ardhur në rritje nga viti në vit, duke u bërë një plagë e madhe për shoqërinë dhe familjen, pasi edhe pasojat që vinë më pas janë të rënda, sidomos për çiftet që janë me fëmijë. Edhe pse e rikonstruktuar, shkolla nënvjeçare Ahmet Sami në Gjoric të Bulqizës vijon të ketë probleme me mbetjet të cilat derdhen në oborrin e saj, po ashtu nga mos funksionimi i palestrës, nxënësit detyrohen që në temperatura të ulta ta zhvillojnë orën e mësimit të edukimit fizik në oborrin e shkollës. Ata shprehin shqetësimin e tyre për këtë situatë të papranueshme.
Shkolla 9-vjeçare Ahmet Ecami në Gjoricë të Bulqizës rikonstruktuar prej 4 vitesh, vijon të ketë probleme me mbetjet të cilat derdhen në oborrin e saj, si dhe me mos funksionimin e palestrës, ku nxënësit edhe pse në temperatura të ulta e zhvillojnë orën e mësimit të edukimit fizik në oborrin e shkollës. Nxënësit shprehen se hedhja e mbeturinave në oborrin e shkollës është mjaft shqetësues për ta, pasi era e rëndë e tyre i shoqëron ata përgjatë gjithë zhvillimit të mësimit. Një situatë e tillë, sipas nxënësve, vijon prej kohësh dhe ende nuk ka marrë zgjidhje. Këto mbeturinat që janë aty ngjitur në shkollën janë shqetësuese për ju? Po, shumë. Sa i përket kushteve, si keni kushtet të brenda shkollë? As pak mirë. Mbetjet, a janë shqetësuese për ju? Janë shqetësuese pasi e përhapin një herë të keqe dhe ndosin ambientin. Sa të vështirë keni tani që ju trinin edhe në oborrin e shkollës? E kemi të vështirë pasi nuk është e shëndetshëm pikë pari për ne dhe keni kërkuar që të pastrohen? Kemi kërkuar, po kaq është e mundshme. Sa mbetjeve këtu që janë... Ato se më beqenish, po që gomi mbeturinat aty, në ne këtu në ndosin ne, në bëjmë që të kemi një shëndetje të pasë për në. A këtë vështirë që të rrish? Shumë të vështirë. Po. është shumë e vështirë, pasi më shkritona sa vine dëmtojnë akoma më shumë nga mbetjet. Për sa kohë shto vjen këto mbetjet edhe? Që gjithë kohës, po të thosh. Ndërkohë, mjaft problematike në këtë shkollë vijon të mbetet edhe mos funksionimi i palestrës, edhe pse ajo është ndërtuar prej 4 vitesh. Nxënësit shprehen se palestra është e pakompletuar me bazën e duhur materiale për funksionimin e saj. Janë funksionale banjat? Po, banjat janë funksionale, tek shkolla janë në gjendje shumë të mirë, ndërsa tek palestra janë pak në gjendje të mirë. Se përket ambienteve të palestrës, ishte goxha e dëmtuar? Po edhe palestra është goxha, po ka ardhur lajmi se të rregullojnë. Dhe vetëm se banjat janë pak në gjendje shumë të mirë, se janë dëmtuar. Banorët e njësisë administrative të Postribës në rrethin e Shkodrës kanë mbi 2 muaj me probleme të shkaktuara nga mungesa e energjisë elektrike. Ata shprehin shqetësimin e tyre pasi kanë ndërprerje të vazhdueshme të energjisë dhe kjo ndodh në një kohë kur ata janë pagues të rregullt të faturave. Prej rreth 2 muajsh banorët e njësisë administrative Postrib në bashkinë Shkodër vuajnë problemet me energjinë elektrike. Banorët e zonës thonë se janë mësuar me këtë kronik, pasi çdo ditë u shkëputen dritat. Faturat i paguajnë rregullisht, por janë të detyruar të bëjnë kontratat e dyta dhe përsëri janë të pakënaqur. Ata thonë se linja është amortizuar dhe kabinat elektrike të hapura janë kthyer në rrezik serioz dhe për këtë akuzojnë qeverinë. Edhe natën mbi ne kpusin këtë as natën nuk na lanë. Edhe se të është me familje për me firmos përnim ekonomike, nuk ka internet, këtë si administraci, thot. Jana mësu tash me këtë kronik, e përdiqme kjo punë, si thot, e shkrepi nësa është problem kurrefije vetëm për ne, si thot. Me pagu dalin e marrin, por e duhet me lanë, energjia nuk vjen, arsi internet, jo, s'kena pas. Këtu bime kërkujmë telefonin, bilet e shok tonë. Qysh pa vitit 3. Ka probleme, po kujdit, këto është. Këto kanë dorë të mlajtë, si thot. Sa t'jen Partia Socialiste në fuqi është është? Gjysë në nënë dorë s'ka pas drejta. Mase ne e në shkut për për vajur, edhe si përvënimisht një se kur vina dhe këta drejta. Nuk e plotësojnë kilowatt, do hënë energjinë e plot. Vjen një energji pjesësisht. Shumë e dopë. Edhe këto është linja mos gjatë, si në qarkë Shkodrës, si mas këtë në elektricita. Këto po t'jallë, dhe me thonë se edhe punës, janë një më duket, një defekte. Kja linja ma gjatë, si mas të nësë i thujnë asë disa metra, bilash shumë distance, i thujnë pej bordaj, edhe deri në Dukazin. Linjat janë shumë dukta. Tjenë në qarku në Shkodër, ma problem, dhe me thonë, me defekte i ka zonë. Mos minimu bile që të në me të rricat, që janë i ta pesmish, pa iset, zbot qallë, a ke prasysh. Gjoja ma elementare, si për mu ashtë, gjoja ma kritikë ashtë, të pëç të në kabinat, si janë 50 kabina në këtë zonë, njëna nuk ka derë. Kja është në gjoja ma elementare, ma krim. Si do më të hinë edhe një fëmijë në damtohet. Banorët e Postribës kërkojnë ndërhyrje në OSHE, pasi një situatë e tillë është e patolerueshme.
Bashkia Matësh duke investuar për përmirësimin e infrastrukturës së rrugëve rurale në të gjitha fshatrat e njësive administrative të saj. Këtë herë, fuqi punëtore e mjetet të drejtorisë së shërbimeve bashkiake janë përqendruar në fshatin Mallunc të njësisë administrative Lis. Banorët e fshatit Mallunc në njësinë administrative Lis në Bashkinë e Matit janë ankuar vazhdimisht për problemet e rrugëve pasi në disa segmente ishin të pakalueshme kur kishte rreshje shirash. Këtë të mërkur për rehabilitimin e segmenteve problematike të fshatit Mallunc kanë ndërhyrë mjetet e drejtorisë së shërbimeve në Bashkinë Mat. Administratori i njësisë administrative Lis Urim Koçi tha se ndërhyrja do të bëhet në të dy lagjet problematike të fshatit Mallunc dhe se pas rehabilitimit mjetet që lëvizin në këto rrugë besohet se nuk do të kenë më probleme. Tu ka qenë një problemi në dy segmentet edhe andej tek bushkashtat dhe tu ka qenë një problem që gjithmonë është me balë edhe në morë masa dhe bën ndërhyrjen direkt me zhavor dhe me inertit. Si dhe jetë e kalushme, normalisht, edhe shpresojmë që të ndërhyjmë edhe më shumë në segmentet edhe sipër, aty ke depja, edhe në rrugën dytësore. Rrugët rurale shpesh bëhen problematike për shkak se rreshtet e shirave krijojnë ngërryrje të tyre. Megjithatë, Bashkia e Matit vijon me planin e saj për të ndërhyrë në të gjitha rrugët e fshatrave, me synim për mirësimin e infrastrukturës ekzistuese të tyre. Parlamenti grek miratoi me 153 vota pro dhe 140 kundër protokollin për antarësimin e Maqedonisë në NATO. Pas miratimit në parlament, Greqia do të duhet të njoftojë zyrtarisht Maqedoninë se ka miratuar protokollin për antarësimin e Maqedonisë në NATO. Me këtë hyn në fuqi edhe marrëveshja e Prespës. Pas ratifikimit të protokollit nga Parlamenti grek, fillon edhe përdorimi zyrtar i emrit Republika e Maqedonisë së Veriut. Disa ditë pasi ambasadorët e vendeve anëtare të NATO-s firmosin në Bruksel protokollin për pranimin e Maqedonisë së Veriut në këtë aleancë, Greqia i ka hapur zyrtarisht rrugën këtij procesi me votimin në parlament. Shteti i Greqisë votoi me 153 vota pro për hapjen e dritës së Shilit Maqedonisë së Veriut për të bërë anëtare me të drejta të plota në NATO, pas konfliktit mbi 20 vjeçar, të cilat frenuan përpjekjet e Maqedonisë drejt strukturave euro-atlantike. Ky votim u shoqërua me debate në parlament, ndërsa 140 deputet kanë votuar kundër këtij procesi. Arritja marrëveshjes së Prespës mes dy kryeministrave ka bërë jehon në vendet respektive, e cila i dha fund përpjekjeve të Greqisë për të frenuar Maqedoninë e Veriut për t'u antarësuar në organizatat integruese. Ky proces tashmë duhet të ratifikohet edhe nga vendet e tjera anëtare të Organizatës së Atlantikut të Veriut dhe më pas Maqedonia e Veriut do të shtohet zyrtarisht kësaj aleance. Pas ratifikimit të protokollit nga Parlamenti grek, fillon dhe përdorimi zyrtar i emrit Republika e Maqedonisë së Veriut. Gjermania dhe Franca e kanë zgjidhur grindjen mes tyre për linjën gasjellëse Nord Stream 2. Berlini dhe Parisi parashtruan një propozim tjetër për rishqyrtimin e direktivave europiane për gazin, që u miratua prej vendeve të tjera europiane. Këtë e konfirmoi kancelaria Angela Merkel në Berlin. Vendet e Bashkimit Evropian mbështeten një plan për të rregulluar funksionimin e tubacionit të Rusisë Nord Stream 2, një veprim që ka gjasa të ngadalsoj, por nuk përjashton ndërtimin në gassillësit. Sipas dokumentit të kompromisit, që e citojnë Agjencia e Lajmeve AFP dhe Studio ARD në Bruksel, sovraniteti i rregullimit për linjat gassillëse me vendet e treta si Rusia i përket vendit të Bashkimit Evropian, ku linja takon për herë të parë rrjetin evropian. Në rastin e Nord Stream 2-shit, linja kalon përmes detit Baltik dhe si rrjedhoi Gjermania ajo që vendos. Në Bruksel u shtrua për votim rishikimi i direktivave të Bashkimit Evropian për gazin. Gjermania kundërshtoi draftin e parë të Komisionit dhe i vari shpresat tek Franca, që ishte në anën e saj. Të njëjtën qeveria në Paris, megjithatë, komunikoi se do të votojë për ashpërsimin e rregullave. Një dokument kompromisi paraqitur në minutën e fundit mundi t'i bindë tani edhe shtetet e tjera. Komisioni i Bashkimit Evropian do të arrijë përmes rishqyrtimit të direktivave që të vendosin rregulla më të rrepta për linjat gassjellëse brenda BE-s dhe për tubacionet e gazit jashtë Unionit. Vendet e Europës lindore, nordike dhe të Baltikut
I shohin tubacionet prej 1225 kilometrave që janë tashmë në ndërtim, si rritja e mbështetjes së Bashkimit Evropian ndaj Moskës, ndërsa ato të Europës Veriore, veçanërisht Gjermania, i japin përparësi përfitimeve ekonomike. Forcat izraelite kanë qelluar me armë zjarri 2 protestues duke i lënë të vdekur. Ngjarja ndodhi të premte në Gaza, të 2 të vdekurit janë adoleshent, ku më i vogli që u qellua nga izraelitët ishte vetëm 14 vjeç. Forcat izraelite kanë qelluar me armë zjarri 2 protestues duke i lënë të vdekur. Ngjarja ndodhi të premte në Gaza dhe 2 të vdekurit janë adoleshent. 3 palestinezë janë vëra nga forcat izraelite gjatë javës, ku më i vogli ishte 14 vjeçar. Një 21 vjeçar u qellua për vdekje nga ushtarët në bregun perëndimor të Veriut mëngjesin e të hënës. Të premten, 14 vjeçari pas u qellua me plumb në gjoks, vdiq 60 metër larg gartit kufitar me Izraelin në Khan Yunis, Gaza Jugore. Hamza Muhammed Rushdi, ishte aivi, 17 vjeç, u qellu për vdekje në qafë 50 metra larg gardit në linjë qytetit Gazës. Djemt të cilët u vranë ditën e premte janë viktima e 4 dhe e 5 palestineze të vrarë nga forcat izraelite për këtë vit. Viti kaluar la pas 188 palestinezë të vrarë nga forcat izraelite, mes të cilëve 38 fëmijë. Gjatë protestave të së premtes, forcat izraelite plagosën më shumë se 100 palestinezë, duke përfshirë 43 fëmijë dhe gra. Izraelitët goditën në mënyrë direkte me predha dhe me gaz lësjellës mbi turmat, që nga nisja e protestave të dhunshme, rreth 5.000 palestinezë kanë mbetur të lënduar. Të nderuar teleshikues, kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen e kushtuar. Bashkë mirupafshim.